Profesori së drejtës shkushtetuese në Universitetin e Prishtinës Mazlum Baraliu, ka thënë se Kosova ka humë për shumë energji dhe se nuk ka përfituar nga dialogu me Serbin. Qeverit tona, qoftë të dajonet e tyrë, rezistojnë, për përfundimisht dorëzojnë pas një shpërblim. Jemi një një situatë ku dialogu, si që është, nuk është i mirë dhe nuk duhet të vazhdoj. Kosova humë energji dhe në nuk morëm asgjë, tha Baraliu. A i shtoj se Kosova ka bërë gjithë shka që ka kërkuar bashkësia në tërkomtare, kërkesa se cilës si pas të njëtë atë më të të sërbis, dhe se nuk ka marat gjë në këmbim nuk e pasur para si se kjo është ofendu se për qytetarët të Kosovës. Të bësh gjithë shka që kërkuar bashkësia në tërkomtare dhe Serbia, e të mos marat sas gjithë si kundë është përblim për një veprim të konstruktiv me zbatimin e politikës e evros për endimore, si pas të cilit e shtje institucioneve dhe opozitës për drafstatutën e asociacionit, është qetsuese dhe për të ardhur keq. Kjo loj heshtë i thot shumë. Dikun nga jashtë apo nga brenda është përkatitur të që të mos ketë buj dhe debat publik dhe politik për këtë, po të cëj para liju, i cili gjithashtu vlerësoj se që asje pashkimit e Europia në raport me problemet e Balganit, veçanërish për qeshen e Kosovës e Serbis në dialog nuk është seriose.